Pak minuta pasi Edi Rama i delegoi kompetencat e ministrit për Europën dhe punët e jashtme Gent Cakajt, presidenti Ilir Meta i ndodhur në Kamës nuk ka preferuar të komentoj këto zhvillime brenda qeverisë. Por ai ka nënvizuar se e ka të qartë se cilin autoritet duhet të autorizoj për marrëveshjet ndërkombëtare. Presidenti nuk ndërhyn dhe nuk komenton për aktet e organizimit të brendshëm të ekzekutivit apo edhe të ministrive. Unë si presidenti Republikës respektoj kushtetutën dhe i kam shumë qarta kompetencat e mia se cilit institucion mund t'i delegoj autoritetin kushtetues për të lidhur marrëveshje ndërkombëtare në emër të Republikës së Shqipërisë. Ilir Meta refuzoi të dekretonte emrin e Gent Cakajt si ministër i jashtëm, duke krijuar përplasjen më të madhe kushtetuese mes institucionit të presidencës dhe qeverisë, qëndrim të cilin Edi Rama ka deklaruar se do ta dërgojë në gjykatën kushtetuese.